Grat e Rothschildve, një libër majgjepsës, atraktiv, tërheqës, bën zë për ato gratë të talentuara me shumë privilegje të pasura gjithashtu, të cilat guxuan dhe i te kaluan limitet që ofronte familja e tyre, pritshmëritë e tyre, guxuan dhe kaluan shoqërinë për të dhënë formë historisë. Bëhet fjalë për dinastinë e famshme të botës, Rothschildët. Ky libër është përkthyer nga i njëjti emër që na solli në gjuhën shqipe Rasputinin e famshëm, këtë figurë komplekse dhe kontroversiale të historisë së botës. Do të shkurti mirë se erdhe edhe një herë në vitrinën e librit me një libër shumë interesant, apo jo? Po, ke të drejtë, Monika. Libër shumë i bukur, shumë interesant, shumë tërheqës, ashtu si thatë edhe juve. Në fakt, ashtu si për Rasputinin edhe për Rothschildët, është shkruar shumë, është folur shumë, është diskutuar shumë, po vetëm për gjysmën e familjes, pra vetëm për burrat, ndërkohë që për gratë thuaj se s'kanë ekzistuar fare, nuk është shkruar fare, nuk është diskutuar fare. Kur sillen ndërmend Rothschildët, gjithmonë kujtohet lufta dytë botërore, industrialistët e mëdhenj që investuan në këtë luftë, madje ka zëra që dhe nxitën atë. Gratë, sa kanë qenë pjesë e këtij frymëzimi? Duhet të thënë që gratë Rothschild kanë qenë të përjashtuara tre fish në atë kohë, pra ashtu se kanë qenë të përjashtuara si hebreje nga shoqëria e krishterë, kanë qenë të përjashtuara si gra nga shoqëria maskullore asaj kohe, por kanë qenë të përjashtuara edhe vetë nga vetë familje e tyre, sepse ka qenë një testament i themelues i dinastisë Rothschild, që ato të mos kishin asnjë lloj pjesëmarrje në trashëgiminë e tij. Po kjo bëhet fjalë për kohë të hershme. Duhet të thënë që ndikimi i dinastisë Rothschild ka qenë thellësisht deri në luftën e parë botërore dhe ka ardhur gjithmonë në rënje pas luftës parë botërore, sepse kanë dalë tjera shoqëri financiare dhe më të fuqishme se ajo. Cilat janë ato personalitete që ja vlen të përmendim në pak kohë të përfshira në këtë libër? Po ka shumë prej tyre që në fakt kanë bërë emër, që ashtu siç thotë edhe autoria, sepse jo të gjitha kanë qenë famshë, kuptohet. Ka pasur prej tyre që janë karakterizuar nga guximi, nga inteligjenca, nga imagjinata, ashtu siç ka pasur edhe tjera që kanë qenë njollosura me skandalin, me mashtrimin, me ignorancën. Ku dalluan ato? Çfarë tipari karakteristikë kishin që ja dolën? Ato arritën të bëjnë emër në art, në letërsi, në sport, në politikë, sepse ndikuan shumë në krimin e shtetit Izraelit asaj kohe. Gjithashtu ndikuan edhe në pranimin e familjes Rothschild, sepse libri bën fjalë vetëm për degën angleze të kësaj familje. Në shoqërinë angleze të asaj kohe, do të thonë derisa burrat e tyre arritën që bëhen anëtar të parlamentit anglez, arritën deri të marrin edhe titullin të lordit, të, që ishte titulli. Montefiore ka bërë një vlerësim shumë interesant për këtë libër, është dhaj pjesë e Rothschildëve, duket. Pra, Montefiore, nëse është pasardhësi i asaj familje, historiani i shquar Montefiore. Montefiore ka qenë burri i Henrietës, pra i vajzës së Majra Mshelit, e cila ka qenë vërtet një gruaj jashtëzakonshme. Ke sjell libra të bukur së fundi. Të kanë lodhur? Mua më pëlqej këta lloj libra që kanë të bëjnë me historinë, me biografinë, me gjëra të tilla të bukura që aq më tepër që shkruajnë nga persona që kanë nivel të lartë të shkrimit të tyre dhe që vlerësohen nga personalitete. E vlerësoj dhe unë punën tënde. Zoti i shkurtit, faleminderit që sollët Rothschildët në gjuhën shqipe. Faleminderit juve. Një artist i ri, një grua, e ardhmja dhe e kërkimi vetjak që shtyhet të gjerë në antikitetin grek. Rreth këtij qertulli vërvitet fabula e romanit I Pushtuari dhe Nata I shkrimtarit të ri Brian Sukaj. Dashuria për një grua, kërkimi muzës së krijimit vijnë krahas pikpyetjeve mbi qenien. Vet fati është një personazh në vepër, duke na bërë të shqyrtojmë lirinë individuale mbi zgjedhjet tona. Dhe zgjedhjet tona si vendimarrëse mbi lirinë. Kjo faktikisht bazohet pak tek përvojat personale, më fjalë, tek gjendja e njeriu, e artistit të shekullit 20, pra personazhi kryesor është një artist, një piktar që është në gjendje që është në kërkim të frymëzimit për të kaluar tek një stil origjinal i vetë. Edhe është në kërkim të vazhdimit. Fati i Edipit dhe mallkimi që ai mbart në kryeveprat homerike Iliada dhe Odisea kanë shërbyer si shtysa letrare për romanin në fjalë. Autori nuk ka dalë prej linjës së tij dhe qëllimeve të epërme të tij estetiko-letrare. Një rrëfim në stilin e Ernesto Sabatos për artistin që e përgjiron dashuria dhe nevoja për të krijuar. Çfarë është vuajtja e krijimit, fataliteti i saj? Kriza e artistit dhe kriza e artit në tërsi. I Pushtuari dhe Nata
është një roman që ka një qasje letrare për të dyshmuar dhe krizën e artit ditët e sotme.